Në këtë edicion do të ndiqni. Pamjet e prerjeve të disa drujnëve të cilat u publikuan dje në afërsitë të stacionit të autobusëve ngjallën diskutime të shumta në opinion. Një i vdekur dhe një i lënduar është bilanci një aksidenti të ndodhur në magistralën Gjakov dhe Çam përkatësisht në fshatin Skivjan. Rikthehet në transmetim emisioni mëngjesit ama mirë këtu atje, moderuar nga aktori Edi Kastroti. Mirëmbrëma, po fillojmë edicionin e lajmeve qendrore këtu në televizionin Syri. Prerja drujnëve gjatë ditës së djeshme në afërsitë të stacionit të autobusëve në Gjakov kanë gjallur reagime të shumta. Ushtruesi detyrës së stacionit Agron Hoxha ka dhënë dorëheqje ndërsa komuna e Gjakovës ka dalë me një reagim publik. Pamjet e prerjeve të disa drunjve të cilat u publikuan dje në afërsi të stacionit të autobusve ngjallën diskutime të shumta në opinion. Shumë qytetarë përmes komenteve dënuan këtë akt, duke e cilësuar si degradim të natyrës. Po ashtu dje nga ndërmarrja stacioni autobusve dolën me një reagim, ku thuhej se drunjt kanë qenë të kalbur dhe kanë rrezikuar kalimtarët. Mirë po edhe plani i renovimit të këtij objekti parashë lirimin e hapësirave dhe sipas tyre ata drunjt është dashur të larguan. Sot, përmes një njoftimi në rrjetet sociale dhe komuna e Gjakovës e ka dënuar prerjen e drunjëve, duke theksuar se ata nuk kanë qenë në dieni dhe se ky veprim është ndërmarrë pa lejen e komunës. Ky veprim ka ndodhur pa njoftimin dhe aprovimin e komunës dhe si i tillë është i dënueshëm. Ky nuk është rasti vetëm që po ndodh. Në të gjitha rastet do të ndërmirren masat e nevojshme ligjore dhe presim nga policia dhe prokuroria që dhe ata të ndërmarrin masat e duhura ligjore për këto raste. Dëmtimi i gjelbrimit dhe pronës publike është dëm i madh që i shkaktohet komunës dhe qytetarëve të komunës së Gjakovës. Apelojmë tek të gjithë qytetarët që kurdo që vërejnë veprime të tilla për postpostimit në rrjetet sociale, menjëherë ta lajmërojnë policinë dhe inspektoriatin komunal. Ne kemi provuar të marrim një përgjigje nga ushtruesi detyrës së kryeshefit të kësaj ndërmarrje, Agron Hoxha, i cili përmes telefonit tha se pikërisht për këtë shkak sot ka dhënë dorëheqje nga kjo pozitë dhe i njëjti refuzoi të prononcohet në lidhje me këtë çështje. Përmes një raporti edhe policia e Kosovës ka bërë të ditur se është iniciuar rast asgjësimi apo dëmtimi i pasurisë. Në lidhje me këtë rast janë dërguar në mbajtje 3 persona, thonë nga policia e Kosovës. Si pasojë një aksidenti të ndodhur mbrëm në magistralën Gjakov dhe Çan, një person i moshës 25 vjeçare ka humbur jetën, përderisa një tjetër i aksidentuar aktualisht po merr trajtim në qendrën klinike universitare të Kosovës. Një person ka humbur jetën e një është lënduar në një aksident automobilistik në fshatin Skivjan në magistralen Gjakov dhe Çan. Si pas policisë në Gjakov, aksidenti ka ndodhur rreth orës 23, ku vozitisi, i cili dyshohet se është shkaktari aksidentit, ka bërë ndrym të shëritit duke dalur në shërit të kundër, ku për pasoj është përplasur me makinën tjetër. Rreth orës 23 në fshatin Skivjan, magistralja Gjakov P, ku shpejtësia e lëvizjes është 50 km në orë, dyshohet se deri te aksidenti ka ardhur kur vozitësi apo shkaktari i aksidentit pa pritë mas bën ndrim shiriti duke dalë në shiritin e kundërt dhe godet automjetin i cili ishte në drejtim të Gjakovës. Të lënduarit së pari janë trajtuar në spitalin e përgjithshëm Isa Greza në Gjakov, ku pas dërgimit në qendrën klinike universitare të Kosovës, i lënduari i moshës 25 vjeçare ka vdekur. Raset janë trajtuar si politraum, njëri ka qenë me lëndime të kokës që ka rezultu me gjakderje në kry, do me thonë ras me i ranë, për cilin kemi informata që kanë ruje jetë në QKUK, dhe tjetëri ka qenë një politraum me një hematotoraks, dhe pneumohematotoraks në dy dyonet e moshkrive, është drenu këtu në Gjakov, ka pas dhe frakturë të femurit, në anë e djasë si duket, është në gjendje stabile. Viktima B.D. është i detnindjes 1999 dhe është nga fshati Dobrush i Istogut, ndërsa i lënduari Z.R. është i detnindjes 1998 dhe është nga fshati Rashkoc. Ministria Punëve të Jashtme dhe Diasporës Donika Gërvalla-Shvarc në një prononcim për televizionin Syri ka deklaruar se do të vazhdojë të lobojë te ndërkombëtarët për kërkimin e drejtësisë për të mbijetuarit e dhunës seksuale. Sipas saj, kërkimi i drejtësisë është kryesorja për këtë kategori.
Drejtësia për të mbijetuarit e dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë ishte tem diskutimi në takimin që Ministria Punve të Jashtme dhe Diasporës Donika Gërvala Shfarc e pati ditë më parë me Irem Fellin, përfaqësuese speciale sekretarit të përgjithshëm të NATO-s për gratë, paqen dhe sigurinë. Sipas Gërvalës, kërkimi drejtësisë është kryesorja për këtë kategori, andaj do të vazhdojë të angazhohet të kërkojë ndihmën e partnerëve për të mbijetuarit e dhunës seksuale. Natyrisht në NATO, por jo vetëm në NATO, por në të gjithë mekanizmat ndërkombëtar, aty ku unë jam e pranishme, por edhe kolegët dhe kolegët e mia, ne ngrem zërin për këtë kategori, duke pritur reagim të menjëhershëm dhe kërkim të drejtësisë. Mendoj që kërkimi i drejtësisë është kryesorja në këtë sferë. Prandaj për aq kohë sa ata që i kanë ushtruar këto akte barbare të dhunës gjenden të lirë dhe disa herë përmes intervistave televizive madje na japin edhe këshilla dhe mend se çfarë duhet bëjmë, për aq kohë nuk mund të qetësohen ato 20.000 gra të cilat janë viktima të kësaj lloj dhune. Gërvala thot se stigma për këtë kategori ekziston akoma në shoqërinë kosovare. Ne e dim që ka një stigma shoqërore të jashtëzakonshme, mirë po shoqëria jonë duhet të japë një shans real atyre të mbijetuarve me qëllim që edhe ata ta gëzojnë lirinë e Kosovës me të njëjtin entuziazëm dhe me të njëjtat shanse si pjesa tjetër. Në Kosovë llogaritet që janë mbi 20.000 të mbijetuar të dhunës seksuale të luftës së fundit. Ndryshe, Republika e Kosovës ka shtyr afatin për aplikim të njohjes së statusit të viktimës së dhunës seksuale të luftës deri më 15 maj 2025. Moderuar nga aktori Edi Kastrati në Syri do të rikthehet në transmetim e misioni mëngjesit ama mirë këtu atje. Edhe kësaj radhe, si sezonin e shkuar, moderatori Kastrati ka premtuar një laramani rubrikash që do të zëm vend nga hëna në të prem të gjatë 2 orve të transmetimit. Kështu do rini zyrtarisht emisioni ama mirë këtu atje. Moderatori, aktori Edi Kastrati, por mas mikrofonit të Top Radios, do përcjell të dëgjuesit informacione në mënyrë argëtuese. Çdo ditë nga hëna në të premt, me fillim nga ora 8 në ekranin e televizionit Syri, rikthehet emisioni mëngjesit Ama mirë këtu a atje. Njëjtë si në sezonin e kaluar, do të moderohet nga aktori Edi Kastrati. Se i nevojitës skemës programore një emision i tillë, e thot edhe vetë drejtuesi emisionit. Por rikthehet emisioni i shumë pëlqym, ama mirë këtu atje, po besoj që kemi me arrit me këthy një atë pikë ku ka qenë, sepse pauza ishte pak ma madhe se ajo që është planifiku, po me gjitha të po këthejet edhe po besoj që qytetit Gjakovës i nevojitet një emision i mirë i mëngjesit, kemi shumë njerëz dashamirë, kemi shumë dëgjus, shumë shikus në mbarë, botën kisha me thonë, sepse e dim shumë mirë që kemi pas edhe mesazhe nga Australia, mesazhe nga Zvicra, Suedia, Danimarka, mbar diaspora shqiptare. Edhe po besoj që është momenti me u rikthy prap, edhe pse angazhimet e mëdhaja dhe punë kanë qenë ato të cilat na kanë lënë deri tash pa misionin, po shpresoj shumë dhe po besoj që do të rikthehemi aty ku kemi qenë. Cilat janë risit që priten apo na zbulon diçka? Risit nimit kemi me apre plokt në emision, nëse pranon kuptohet, edhe kemi me torturu nimin maksimum. Risi ka me pas, do t'jenë 3 rubrika tjera të reja, po besoj që është shumë mirë publikun me elon pakës me u surprizu edhe me na përcjell çdo ditë prej tonës dhe të premten, prej orës 8-10, jemi live, jemi me juve, jemi këtë bashkë. Se për çfarë duhet për cilor emisioni, Edi si gjithmonë ka një përgjigje. Për me shku dita mirë, për me pas një ditë pozitive, sepse ne ju japim vetëm gjanat mira, gjanat bukra, që ka thonë kënë ardi. Edi, për me së lëzgjatë ma shumë që milona dhe publikun mi po vetë emisionin, më kënë ma kurios, atëherë vetëm të regona dhe kështu për fond, a ma mirë këtu atje. Është shumë ma mirë këtu se gjithë kënë botë. Informacione, kuriozitete, të qeshura pa fund, muzik e gjithçka na duhet për të nisur ditën sa më mirë. Na ndiqni të mërkurën në orën 8 në televizionin Syri.
Mungesa projektit të ndërmjetësimit për vaksinimin e komuniteteve po shihet sfidë edhe për ekipet mobile të vaksinimit në evidentimin e emrave të fëmijëve të pavaksinuar. Nga ekipet mobile të vaksinimit bëhet e ditur se rreth 30 fëmijë gjatë vitit 2024 janë vaksinuar në lagjen Ali Ibra. Vaksinimi i komuniteteve jo shumic është përcjellur rëndom me sfidat të shumta. Përmes projekteve të ndryshme, disa herë janë organizuar vaksinime në lagje të komuniteteve nga ekipet mobile të qendrës kryesore të mjekësisë familjare. Ky ka qenë një projekt të jeti sukses shumta e Emra Cermjani, ndërmjetësues në këtë projekt. Me që programi i ynë si organizat nuk është duke vazhduar të realizohet, ekipet e imunizimit apo të vakcinimit i shohim që janë të aktivizuar në fushën e vakcinimit të fëmijeve, mirë po vlerësoj që ofrimi i një ndërmjetësuesi të komuniteti në bashkëpunim me qendrën e mjekësisë familjare, besoj që do të ndihmonte tej mase, pasi që vakcinimi është një gjë shumë e rëndësishme për të parandaluar infeksionet e shumta, mirë po ende edhe më sot na duhet të theksojmë që kemi fëmijë të pavaksinuar nga komunitetet tona, mirë po jo në atë numër si që kishim në vite më herët. Por pavarësisht mungesës së projektit, banorët që takuam sot në lagjen Ali Ibra thanë se respektojnë orarin e vaksinave të rregullta. Kret me rregull ju kemi po. Edhe këtu në shkollë vinë, edhe në përshkolla janë të i po, edhe i ka qënuse të rëtjen abolant. Dy i ka djali vogël, pes i madhi, ka 7 fëmijë. Vaksinum janë kret. Mirë është me po vaksinen, për qëvas muje diçka, kret lagjës i qojnë me rregull me vaksinumin. Si pas krye infermieres, Makfirejt e Berisha, vaksinimi i komuniteteve jo shumic është duke shkuar shumë mirë. Vetëm këtë vit për mes ekipeve mobile janë vaksinuar 30 fëmijë në lagjen Ali Ibra shtoj ajo, në organizimin e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik të Kosovës, edhe pse mungesa ndërmjetësuesit shtoj ajo ka paraqitur sfit për evidentimin e fëmijëve të pavaksinuar. Një deponi i nirtë në fshatin Zhubi ka shqetësuar shumë banorët e këtushëm. Kryetari i fshatit Lek Maksuti kërkon që deponia të largohet së më parë, ndërkaq që nga institucionet thonë se nesër ekipet e terrenit do të shikojnë vendin ku ndodhet deponia. Është deponi e cila ndodhet në fshatin Zhub të komunës së Gjakovës. Banorët e këtij fshati janë të shqetësuar me hudhjen e mbeturinave dhe kërkojnë që kjo të ndërpritet sa më shpejt, si dhe të reagojnë institucionet. Si komunitet e i kësaj ane, jemi shumë të mërgosën me këto mbeturina. Ne nuk e dime si kush si institucion e ka për detyrë këtë punë ose këtë rëmëndari, por mendojmë se kjo është një qënë shumë e damshme për këtë pjesë dhe më honër për këtë zirëbrim të hudhën me drejnat nga gjithanët e Gjakovës. Maksuti gjithashtu bën apel që edhe qytetarë të mos hudhin mbeturina, por të ruajnë hapsiren publike sepse është në të mirë të ambientit. Sigurisht, unë kam një apel e të gjithë institucionet e komunale, sigurisht vendore, që të vënojnë dorë në këtë pjesë dhe apeloj të banorët që mos hudhin mbeturina dhe të harrojnë vetë në ambientin dhe natyren tonë se nuk e ruan kush përveç neve. Në lidhje me këtë deponi, ne kemi kërkuar të dim nga sektori për menaxhimin e mbeturinave në komunën e Gjakovës, nëse është në plan largimi i tij dhe përmes telefonit udhëheqja Albana Hana Bakalli tha se nuk ka pranuar asnjë ankesë nga banorët për këtë deponi, mirëpo që nesër një ekip do të shkojë në vend ngjarje për ta verifikuar. Presidentja Kosovës Vjosa Osmani është deklaruar për media lidhur me marveshjen e Ohrit të arritur një vit më parë mes Kosovës dhe Serbisë. Duke ju përgjigjur gazetarve, ajo tha se është ditur që Serbia i ka shkelur të gjitha rregullat e kësaj marveshje. Osmani ka kërkuar që të ketë marveshje të barabartë, si për Kosovën ashtu edhe për Serbinë, e jo që për Kosovën të mendohet më vonë. Presidentja Kosovës Vjosa Osmani është deklaruar për media lidhur me marrëveshjen e Ohrit të arritur një vit më parë mes Kosovës dhe Serbisë. Duke ju përgjigjur gazetarëve, ajo tha se është ditur që Serbia i ka shkelur disa herë rregullat e kësaj marrëveshje. Serbia ka shkelur me 10 herë këtë marrëveshje, e cila qartë i kërkon që mos ta shkelë integritetin territorial të Kosovës, që ta një subjektivitetin ndërkombëtar dhe parimin e barazisë të palëve,
që mos të votoj kundër Kosovës për antarësim në organizata ndërkombëtare, që mos të përdor dhunë në relacionet ndërshtetërore, e shumë e shumë parime të tjera, ndër të tjera edhe nenet e fundit të asaj marrëveshje, të cilat kërkojnë që të zbatohen të gjitha marrëveshjet paraprake. Këto komente Osmani i bëri pas takimit me kryetarin e komunës Lipjanit Imri Ameti. E pyetur për çështjen e dinarit, ajo tha se kjo çështje urgjent duhet të arrihet dhe është e mirëseardhur që nesër në Bruksel të përfundoj. Deri tani ka pajtim për një pjesë të propozimit nga ajo që jam informuar deri tani dhe nuk ka pajtim për një pjesë tjetër të propozimit, pra është shumë pozitive. Që komuniteti ndërkombëtar në krye me SBA-t pajtohen që mos të ketë qarkullim të dinarit më në Kosovë. Dhe edhe me ndihmën e tyre kemi arritur që tashetutje edhe ato dërgesa edhe ajo ndihmë financiare që vjen nga Serbia, pra tashetutje të arrijë në euro dhe jo në dinar. Po ashtu, presidentja Osmani ka komentuar edhe qasjen e qeverisë me partnerët ndërkombëtar. Ajo tha se punët të mëdha Kosova duhet i bëj bashkë me aleatët ndërkombëtar. Kryetari i Komisionit të Mediave të Pavarura, Jeton Mehmeti, ka deklaruar se javën e kaluar kam pranuar një letër shqetësuese nga Premier Liga, duke krijuar paqartësi për të drejtat të transmitimit të Premier Ligës në territorin e Kosovës. Mehmeti, gjatë raportimit në Komisionin për Administratë Publike, Pushtet Lokal, Media dhe Zhvillim Rajonal, tha se në letrën e dërguar nga Premier Liga, thuhet se tre operator të licencuar nga KPM-ja po transmetojnë pa të drejtë. Kryetari i Komisionit të Mediave të Pavarura, Jeton Mehmeti, ka deklaruar se javën e kaluar kanë pranuar një letër shqetësues nga Premier Liga, duke krijuar paqartësi për të drejtat e transmetimit të Premier Ligës në territorin e Kosovës. Ai shtoi se do të vazhdojë të hulumtojnë këtë marrëdhënie të transmetimeve në mes të arenës dhe Premier Ligës. Kemi marrë një letër direkt nga Premier Liga, e cila shpreh shqetësimin se Premier Liga po transmetohet pa të drejtë nga tre operator të licensuar nga ana KPM-s, që janë Art Motion, Kujtesa dhe IPKO. Ndërka që antarja KPM-s, Luljeta Aliu, tha se në bazë të marrëveshjes që Arena i ka dërguar te KPM-ja, ekzistojnë dyshime se Arena ka mashtruar dhe nëse qëndron kjo, Arena nuk do të ketë mundësin më të transmetoj në Kosovë. Ka qenë një paqartësi në fillim, në lidhje me të drejtat e ritransmitimit dhe të riqshitjes të drejtave të Premier Ligës nga anë arenës, dhe si duket në atë marveshjen të cilën ne kemi marë, që i regulon në raportet mes Premier Ligës dhe arenës, mungon pjesa e cila e qartëson se duhet të jenë dy lloj autorizimesh, sipas interpretimit që kemi marrë në letrën e fundit që kemi bërë ne, thuhet se duhet të ekzistojë në marrëveshje të përgjithshme autorizimi, mirë po edhe autorizimi nga ana Premier Ligës. Kryetari i Komisionit për Media, Valon Ramadani, u tha antarëve të KPM-s se pret që të ndërmarrin hapa tutje në lidhje me këtë çështje. Për neve shumë e rëndësi me po cili dhe tjetë veprimi i juaj si KPM për bodhë këti mashtrimi që ka bo këtë rast në raport me neve Art Motion me Arena Sportin, kur ka mashtru që ka marveshje, në fakt nuk ka pos një hëri Premier Liga për transmitimin e Premier Ligës në Kosovë. Edhe deputeti i lëvizjes vetëvendosje, Besim Muzaqi, shtoi se KPM-ja për këtë çështje është dashur të kërkojë sqarime shtesë nga Premier Liga dhe të marrin vendim. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka shkruar lidhur me procesin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Ai ka thënë se është thelpsore zbatimi marrëveshjes për rrugën e normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë së bashku me aneksin e saj zbatues. Ndërsa i afrohemi takimit të Këshillit Evropian të 21 marsit, është thelpsore të kujtojmë se zbatimi marrëveshjes për rrugën e normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë së bashku me aneksin e saj zbatues është një rëndësie të madhe për ruajtjen e sigurisë, stabilitetit
stabilitetit dhe paqes në Ballkanin Perëndimor. Nuk mjafton vetëm njohja marrëveshjes që është ligjërisht e detyrueshme. Për të siguruar progres, marrëveshja dhe aneksi i zbatimit duhet të përfshihen zyrtarisht si pjesë përbërëse të proceseve përkatëse të antarësimit të Kosovës dhe Serbisë në BE, ka shkruar Rama në rrjetin social. Rezultati mbrëmshëm i ka mundësuar volejbolistëve të vllaznimit kualifikimin në Superligën e Kosovës në volejboll për femra. Trajneri i klubit Blendja Xhikadria tha se së bashku me vajzat e kanë përjetuar mirë këtë fitore. Volejbolistët e vllaznimit dje kanë mundur 3-0 me sete klubin e volejbollit Prishtina Elite dhe kështu e kanë siguruar matematikisht kualifikimin në Superligën e Kosovës në volejboll për femra. Trajneri i klubit Blendi Haxhi Kadria tha se së bashku me vajzat e kanë përjetuar mirë këtë fitore. Kjo është një superkënaqësi për të gjithë klubin, sidomos për këto treja që kanë bënë punë shumë të shkëlqyeshme, edhe kanë bënë një hap përpara drejt ekipës parë. Kjo fitore domethënë e ka vulosur pjesën e kampionit të Ligës së Parë të Kosovës. Jemi shumë krenar me punën që kemi bërë, jemi shumë krenar me çikat që kanë luajtur. Sipas trajnerit Haxhi Kadria në Superligë klubi do të vazhdoj sukseset gjithmonë duke kërkuar që vajzat të përkrahen. Liga do të fillojë në shtator, përforcimet do të ketë gjithsesi, shpresojmë që kemi me hasë dhe mirëkuptimin e sponsorëve edhe me ecë pak më përpara për shkak se tash vetë se ekipet që kemi më përballë kanë më kanë me buxhete shumë më të mëdha se sot tash edhe klubi ka nevojë për mbështetje të madhe në këtë drejtim. Pra shpresoj që kemi më hasë mirëkuptim këtë drejtim. Ndërkaq vllaznimi zyrtarisht trofeun do ta pranojnë në Gjakov të shtunën ku do të jetë edhe ndeshja e fundit në Ligën e Parë të Kosovës. Tashamirët e sportit edhe njëherë u bën bashk dhe mundësuan që klubi hendbollit Vllaznimit i rikthehet garave në Superligë. Në palestrën Shaninushi, hendbollistët e Vllaznimit kanë barazuar rezultatin me hendbollistët e Vushtrisë. Klubi hendbollit Vllaznimi përkundër situatës jo të mirë financiare së fundmi me ndihmën e vullnetarëve prej bizneseve dhe dashamirëve të hendbollit dhe sportit në përgjithësi ka vazhduar garat në Superligë. Mbrëmë ata kanë luajtur me vushtrinë si vendas. Skuadrat kanë barazuar me rezultatin 28-28. Te Vllaznimi golat i shënuan Ardi Halili 9, Besmir Kusari 5, Vitar Mamusha shënoi 5 gola, ndërkaq Arber Neziri e Luiç Kola e shënuan nga 4. Me 2 gola ndeshjen e përmbylli Arnjes Pahia. Pas fundimit të ndeshjes, klubi hendbollit Vllaznimi përmes një deklarimi në rrjetin social Facebook u shpreh se rezultati ishte i pranueshëm në bazë të situatës në të cilën ndodhet klubi. Sonte klubi ynë Vllaznimi pati përballje me klubin hendbollit Vushtria. Në këtë përballje rezultati ishte i barabartë, 28-28. Duke marrë parasysh se lojtarët kanë qenë pastër vitesh e 4 javë dhe kishin mungesë të lojtarëve, rezultati është real dhe i pranueshëm. Falemderojnë trajnerin dhe lojtarët për angazhimin, po ashtu edhe tifozët prezant. Klubi hendbollistik Vllaznimi është klubi themeluar në vitin 1955 me një historik të suksesshëm. Në vitin 2021 ky klub është kualifikuar edhe në garat ndërkombëtare të European Cup. Mobilizimi sportdashësve po vazhdon, të cilët në vazhdimsi janë duke kontribuar me mjete financiare për të mos lejuar shuarjen e klubit të hendbollit Vllaznimi. Në vazhdim të ndjekim parashikimin e motit për ditët në vijim. Dita sotme është karakterizuar nga moti i vranat e ko pas kohë me diell, ndërsa temperatura ka variuar nga 7 deri në 16 gradë Celsius. -1 deri në 11 gradë parashihen temperaturat për ditën e nesërme, shoqëruar nga moti i vranot e marrëshje shiu. Të mërkurën parashihet moti vranot e ko pas kohë me diell e me temperaturë nga 1 deri në 12 gradë Celsius. 4 deri në 16 gradë Celsius parashihen vlerat e temperaturës për të enjtën, karakterizuar nga moti i ndryshueshëm. Moti i ngjajshëm parashihet edhe për të premten me temperaturë nga 4 deri në 14 gradë Celsius. E shtuna parashihet të shoqërohet nga moti i vranot e ko pas kohë me diell, me temperaturë nga 6 deri në 17 gradë Celsius. Gjatë së diellës parashihet që temperatura të variojë nga 5 deri në 16 gradë Celsius, karakterizuar nga moti i vranot e ko pas kohë me diell.
Për fund të ndjekjem kretituit të këti edicioni. Pamjet e prerjeve të disa drujmëve të cilat u publikuan dje në afërsi të stacionit autobusëve ngjallën diskutime të shumta në opinion. Një i vdekur dhe një i lënduar është bilanci një aksidenti të ndodhur në magistralin Gjakov dhe Qam përkatësisht në fshatin Skivjan. Rikthehet në transmetim emisioni mëngjesit ama mirë këtu atje moderuar nga aktori Edi Kastroti. Këtu merr fund ky edicion qendror i lajmeve, ndërkohë ju vazhdoni të na ndiqni në televizionin Syri dhe rrjetet tona sociale. Mirupafshim.